Dit më parë në hapësirat në kalimin në Ferizaj janë vendosur disa plakata promovuese të cilat janë të ndaluara me leç për arsye të ndotjes së ambienteve. Vendim që është marrë nga komuna e Ferizajt ku ndalohet vendosja të gjitha plakatave promovuese për të cilat shqiptohen gjoba për mos respektimin e këtij vendimi. Zëdhënës i komunës së Ferizajt Albion Sherifi u shpreh se përmes faqes së komunës edhe një herë janë njoftuar qytetarët për këtë vendim të inspektoriatit në mënyrë që të mos detyrohen të mobilizohen në shqiptimin e gjobave. Ka një kohë të gjatë që inspektorati i komunës përmes njoftimeve të ndryshme publike ka njoftuar qytetarët dhe bizneset ferizajase që është ndaluar shpërndarja materialeve promovuese, materialet të ndryshme informative dhe së fundi është edhe rasti me vendosin në disa posterve, plakatave në hapsirat të nënkalimit të ri të sapo përuruar pra nënkalimin kryesor. Dhe si të tila janë të ndaluara pra me ligjet inspektuese të cilat kam për detyrë që të kryen, të inspektojnë inspektorati i komunës. Para prakesh për vendosin e posterve, shtandeve dhe plakatave të tjera duhet të kërkohet leje në inspektoriatin e Ferizajt, dër të tjerash zëdhënësi shërifi u shpreh se ka disa procedurë dura paraprake në të kundërtën vendosja pa leje konsiderohet e paleqme. Unë përmenda që ka një procedurë, qoftë për vendosjen e shtandeve të ndryshme, qoftë për vendosjen e këtyre materialeve, qoftë për performanca të ndryshme të cilat duhet lajmërohen në organet përkatëse komunale. Pra duhet merret leja paraprakisht dhe ajo leje nënkupton që është e lejuar vendosja këtyre materialeve përkatësisht e këtyre shfrytëzimeve që bëhen të hapësirës publike. Në të kundërtën, gjitha trajtohen si të paligjshme, dhe duke qenë të tilla si të paligjshme, konform legjislacionit parashihet ndëshkimi i tyre, gjë që cilën do ta bëj e ka bërë në kaluarën, por do ta bëj edhe tani inspektorati i komunës përkatësisht inspektorati mjedisor. Ju e dini që pak ditë më parë në komunën e Ferizaj ka pas një numër enorm të broshurave fletushka të kazinove nga qytetet e tjera, kryesisht nga Shkupi, të cilat përmes cilave pra janë denoncuar nga ana inspektorëve të mjedisit, inspektoratit komunal, janë proceduar në polici dhe si tilla po hetohen. Pra, nuk ka dyshime, nuk ka dilema në këtë drejtim, gjitha rastet e tilla që shkaktojnë ndotje do të ndiqen mbas procedurat para me ligj. Vendosja e postierve të fundit të cilët janë vendosur në nënkalim nuk është shqiptuar gjob nga ana e komunës për arsye të mos dijes nga ana e vendosësit.